nuk mund të ndodhë të ndryshe. Edhe kjo opinion i Komisionit të Venecias, a i final lidrë me vetingu në politik të propozuar nga opozita, është ledzuar ndryshe nga forcat politike kundërshtare. Kreu i qeverisë e dirama e cilëson një dështim të aksionit opozitar votimi në Venecia të opinionit final, edhe pse as pak të tjil nuk e sheh krye demokrati Lulzim Basha. Unë bytë në ujnë e Venecias dhe i gjoja vetingu ytë, një nga ato manovrat e tua që e kanë bërë pëdën, jo serioze në sytë e Por nga ana e tij Lulzim Basha këtë reagim të kryeministrit e shefi si produkt të mungesës së njohurisë për ta lexuar si duhet opinionin e Venecias. Nuk kupton as shqipen, pa le pastaj anglishten. Mirnjoe e komisionit të Venecias që hapi dritën e gjelbë për vettingun e politikanëve. Koha kur politikanet janë biligjin po mbaron. Një sqarim përmes rrjetit social Facebook bëri edhe një nga të dërguarit të opozitës në Venecia Oert Blykbaşı. Si pas ti, Komisioni Venecias me votimin e së premtes konfirmoj si të drejt dhe legjitim propozimin e opozitës për vetingu në politik. Opinioni i miratuar nga Komisioni i Venecias përcaktoi guidën e detajuar për miratimin përfundimtar nga Parlamenti të amendamenteve kushtetuese dhe ligjin e detajuar që ashtu si dekriminalizimi do duhet të largoj politikanët e lidhur me mafian. Bëlykbashi më te i thekson paragrafin 98 dhe 99 të këti opinioni, i cili i bëndhiri e Parlamentit Shqiptar të adresoj këtë qështje për mes dialogut konstruktiv mes partive politike dhe i gjithë shëqëris, duke shprehur edhe gëdhishmërin e asistencës së mëte ishme të Komisionit të Venecias në këtë qështja.